Përshëndetje tonë në Birsart në Gamecast TV, unë e Meci, jëmë të nxiru vetën me këtë kamerën e re dhe nuk po më pëlqen nxirimi i kësej kamere, nuk është ashtu që shumë sune, se me aparat temin e kini po në është dje, kur e kom postu videon me Hamze që atë të i qilu ato sene, shumë ma pa që nxiran kjo, normal se që kjo lensi bën kogja shtrajt që ata është edhe nxiran kvalitet, po thjesht këtë video du me bo me qëtë kamerë ashtu më dohë si kur ta ma nxirimi ka hershëm që shpesha unë këtu në ekran është sandimirë se qëtë kamerë mund me përdor këtu une veç në ndryqimin me bo ma mirë mund me përdor dhe e lidhi direkt me kompjutera dhe se prek i heq bën me bo zoom in krej ma shë syni edhe me lënë dika kështu ose këtu mi alun far konti po ndryqimin e kom doptu në qëtu për që ta edhe nuk po shina mirë Hamzës ja kom bën një prank ju e dini ma ka herë me Nutella më konë shumë prank i mirë edhe isha dhe nuk më gjithë tash kjo bateri qëtu se pesho pak o ka të në me shku edhe mu ka duft me bo privat po që të prank ke së përdu me leo privat se nuk është qatë shumë i madhë si kuraj që ja pa ta bo se më paten qitë dhe në laj me të na unë a më bo dhe ka unë kërforen nuk ka dasht me postu në qëtë video po të na e binda i thash se shumë mirë është edhe kur gjo nuk ka atë keq aty që ja kumë shu mu ishë me malëshu edhe ti mu ja kumë bo diqka në gjirom edhe qëtëm ti mu une qës tash në qanel a i ka thonë ani edhe me gjithë e kumë ashtru se ishte kumë lënë me lu gjithë ditë FIFA për me lënë me uploadu këtë video edhe në YouTube nuk jëm konë ka herë e kini dit e kini po edhe vetë se ku mungu s'di sa këtë mujnë e kalun shumë ku mungu e këm pas rastin që shë këm pas po qëtash që të mujnë do në mundu me bo video sa ma të mira edhe mujnë shimu mledhe dhe njerë e krejt youtuberat bashk me bo në i video që shë bëjshim mu knaq po vera e ka këto se cili shkone për pushime edhe se cili i kryn punë të veta po kur afrohet dimri s'ki ka shkon edhe normal se tonin a një vend mledheme edhe rim bojmë video edhe dimri ka atë knatësine vetë po gjithashtu mu më përpëlqen edhe vera se gjithë dit dal një dit du me marrë që të kamerë edhe me bu një vlog me shku far bazeni mu lo s'ka dherë që nuk është kualiteti që ashtu perfekt që duhet me konë, po kryesori ose mundet mu po krejt dhe këqyrëni që të vlog, që të prank o shumë i mirë për juve që e nashta dikush s'ko me mujt me kuptu, unë e ku marrë një shishe e ku mbush me uj dhe e ku mblon pare në tavolin dhe e ku mblon shishen për mbi dhe i ku më thonë kur i thonë tri fjallë magjike tri herën fjallën magjike abrakadabra edhe mblojmë që të shishe me peshkiros diqka kur e këthejmë që ajo parja ko me himranda pi poshtit a i ka thonë jo s'ko shansa edhe kualitet jo shumë i mirë me telefon e këmë nxiru para me ndoni me telefon temin e këmë nxiru këtë prank që e këmë bo telefoni e ka ekstra kamerën normal që ta edhe e këmë pabler shtrajt a më me mujt me gjithë njeri një kamerë se në gjironë që shtu qaj si kur telefoni jem i shakon të aman ashtu i knaqen se kjo aparat jem nuk e mban ma shumë se një ore gjysë baterinë edhe ndalet që shtu duhet mindajt gati me bateria, mi janë ndru bateriet edhe po unë e fatkesisht e kom veç një bateri edhe që më duhet një ore gjysi ko maksimum me shvizu që të aparat si të ndalet atëre duhet me pas adapteri me veti me mbush edhe më janis me nxiru opet po që ajo po mundon e që kjo kamerë që më të mbajt une kur mbushet bateria e mban deri 3 ore gjys që
Veç një vi unë e peshoj që tash, veç një vi është nështë a i shala nuk ndalet, a mu e bën kogja, i ka një zdisa ditë nuk më kanë gjiru mirë, krejt do FPS i bike, krejt vit delshin kështu kur livreqa, krejt via via u shike edhe sët e regulova pak edhe përpravojmë që shtu ju lodha të folë, besëm një po, kom qef me folë edhe nuk jëmë konë shumë aktiv me YouTube, nuk o mujtë asë me këthy komente, po ma bëni e halal, ju që e dini rasti që e ku pas këtë mujnë e kalume, ku më hupë shokin matë në ngushtin, dhe fanë deri që për ngushtlime tonëve, dhe qëtë muj e, në të ardhme në kena mu mundu me herëz, veç për para zdo na mu drëzu, se jë ndoj do njerëzit, edhe kur je poshtë në tokë, kur je keq ata vinë të frynë shkelëm, po edhe kur je nalt, kur je mirë, ata vinë ta inë shkelëm, mundohen me të shkelë, po na nuk duhet mu dërzu njeri, duhet me pas gjithë vetë besim, edhe mi mbajt ondër, dhe më thonë, që ajo që të pëlqenë bëne, s'ka dërë që po të thataj, mëse bo, s'ka gjopja saj pune, kapë bëne gjithë ditë që atë sanë që po të pëlqenë, dhe ki me arrit, ki me pa këshyreni këtë video dhe knaqyni. Për shëndetit tonë dhe unë jo metë si kjo është Hamza. Du të me përtit pak ma shumë mundi aty. Ua. Që e je nervoz diqka? O, nuk o nervoz, po është me emocione. Sa du mi të regu një trik. Po mos haroni ju, këta mi ju të regu edhe tjerve se shumë është trik i thjesht edhe shumë i mirë. Që do të thëtë 100% funkcionan. Qëtë pare unë du me qitë qëtu që, edhe shishë du me qitë qështu, e mblojmë me peshkirë edhe i thojmë dy fjallë magjike, edhe kjo parja kure këqyrë qështu, e shem randa të shku kështu të nelte. O, s'ka me funksionu se zvonë. A da di e qështu. Po bret ka dore, pse po menon se s'ka me funksionu? O, s'ka me funksionu, hajdu. Ha. Jo që ashtu, s'ki me këqyrë, po që pinaltit ki me këqyrë. Qërë atë njerë pinalti që shosht, a pëshe? E kështu këtu me këqyrë. Qa ashtu që e këqyrë? Hajde. A e ki po tona, e tash kur të bëjë unë e tona me këqyrë ik tash. Tash na e qesim që shtu që edhe njerë, mlot i vetë, veç ka dalim më sëmë zonë. Që e mlot, qërë ku i kom durët. Që, e kena mlu. Edhe, ka dalim tash, mos pra. Mos, jo, s'ko dalë tash rjetë nuk shrjetë. Hamza e ka saatin e ka bledje me telefon është e s'po ma jep Pse? Ndikonit është? 45 ava 45 ava? Ndikonit 7 ava Duhet mi thonë qështu qa që ti durt? Kushona? Po Qum kum? Këtona del qona Edhe duhet mi thonë fjallët magjike abrakadabra Me që thonë? Po, tri herë Une? Po ti dhe ti ki me këshirë. Thuj, tre jara, abrakadabra. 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 Mo nuk gati me këshirë në elë. Mo nuk gati. A përshë? Ha ha ha.